Disa studentë Universitetit të Shkodrës Luigj Gurakuqi denoncuan një rast flagrant që lidhet me vendosjen gabim të numrit të matrikullimit në diplomat bachelor. Kjo ka bërë që diplomat e tyre të mos njihen. Kur kanë mësuar këtë problem të rënd, kanë denoncuar përmes rrjeteve sociale, pas këtij rasti të bërë publik, Universiteti përmes një komunikate përshtyp sqaron se janë marrë të gjitha masat e duhura. Universiteti I Shkodrës duke marrë shkas nga publikimi një rasti që lidhet me disa gabime të bëra në numrat e matrikullimit të diplomave bachelor të lëshuara për disa studentë të fakultetit juridik, njofton se janë marrë masat e duhura që ky gabim të ndreqet urgjentisht. Universiteti njofton studentët të cilët kanë në duar diplomat me numrin e matrikullimit gabim, se po verifikohet çdo rast përmes një grupi pune. Senati I Universitetit të Shkodrës në mbledhjen e datës 18/2018 me vendim të posaçëm ka ngritur grupin e punës për verifikimin e rasteve I cili kanë në përbërjen e tij titullarët e Fakultetit të Drejtësisë. Ky grup pune do të hartojë proces verbalet përkatëse për saksimin e numrave të matrikullimit dërguara nga qendra shërbimeve arsimore. Hapi I dytë do të jetë njoftimi I studentëve të diplomuar përmes faqes zyrtare www.unishk.edu.al dhe postës elektronike personale të studentëve për dorëzimin e diplomave me numra matrikullimi të pasakt, asgjësimi I tyre dhe hartimi diplomave të reja me numrat e sakt. Studentët do të kontaktojnë për çdo rast në këtë adresë e-maili zrahova@unishk.edu.al. Universiteti fton studentët që të jenë bashkëpunues. Ndajmë gjithë shqetësim të studenteve dhe imbështesim ata në denoncimin e çdo rasti. Ftojmë studentet që të jenë bashkëpunues dhe problematikat t'i gjurmojnë së pari brenda institucionit ton. Përdorimi I këtyre rasteve në kontekste politike e mediatike, si dhe denigrimi I stafit mësimdhënës dhe administrativ, nuk ka asnjë gjasë që të na pengoj në misionin që Universiteti I Shkodrës ushtron prej më shumë se 60 vjetësh. Rektori Universitetit të Shkodrës Adem Bekteshi është nisur drejt Tiranës në një takim me Ministrinë e Arsimit, pikërisht për zgjidhjen e këtij problemi të numrave të matrikullimit të vendosura gabim në diplomat bachelor.